Të ndëruar shikues, përshëndetje. Tani është koha për të nisur magazinin e ditës në Radio Televizionin Publik të Kosovës Info Plus. Bashkimi Evropian ende nuk ka datë për mbajtjen e takimit për situatën e krijuar në Veri, mirë po pritet që takimi ndërmjet kryeministrit Albin Kurti dhe prezidentit serb Aleksandar Vučić të mbahet në fund të kësaj jave. Bashkimi Evropian akoma nuk ka datë për mbajtjen e takimit të krizës në mes të Kosovës dhe Serbisë, mirë po përshpresohet se deri te ky takim do vije deri në fund të kësaj jave. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano ka konfirmuar se ftesa e dërguar nga shefi i diplomacisë evropiane Josep Borrell i referohet mbajtjes së takimit për këtë javë dhe sa akoma po pritet konfirmimi i palëve në mënyrë që të shpallet data dhe koha e mbajtjes së takimit. Kryesoria është të kemi një datë dhe të kemi një kohë për të zhvilluar takimin, sepse nuk kemi kohë për të humbur, dhe tani është vërtet koha për veprim e jo për biseda dhe spekulime, ka deklaruar zëdhënësi Peter Stano. Ai ka porositur se nga Brukseli është thënë mjaft sa i përket pritjeve dhe pasojave të mundshme në lidhje me këtë takim. Donë se duket se 22 ose 23 qershori konsiderohen data të mundshme të mbajtjes së takimit të krizës, nuk përjashtohet mundësia që edhe nëse liderët të vinë në Bruksel, ata të mos zhvillojnë takim të përbashkët, por vetëm takime të ndara me Josep Borrell. Sipas diplomatëve të këtushëm, më e rëndësishme është që ata të vinë në kryeqendrën evropiane dhe dëshmojnë gatishmërinë për angazhim, se sa forma e këtij takimi të krizës. Me anë të një video e kryeministri Albin Kurti është adresuar komunitetit serb në Kosovë, ku shprehet se duhet ecur së bashku drejt një të ardhmeje më të mirë. Kurti po ashtu thot se kanë nevojë për takime në Bruksel për zbatimin urgent, të plot dhe të pakushtëzuar të marrëveshjes bazë nga Brukseli, pjesë përbërëse e së cilës është edhe marrëveshja e Ohrit. E kam theksuar vazhdimisht se ky vend është i përbashkët i yni, ai që në përçafon dhe në mbron. Dhe për të mirën jemi të detyruar të luftojmë. Le të ecim drejt një të ardhmeje më të mirë së bashku duke ndërtuar ura të forta për atë që duam për veten dhe familjet tona. Ne kemi nevojë për takimin në Bruksel për zbatimin urgjent të plotë dhe të pakurzuar të marrëveshjes bazë nga Brukseli, pjesë përbërëse e së cilës është aneksi i Ohrit. E kam të qartë tani që presidenti i Serbisë i ka thënë po marrëveshjes për të mos e nënshkruar dhe tani janë kohë dhe pendohet duke thënë po për pranimin e asaj marrëveshjeje që do të thotë njohje de facto e Republikës së Kosovës. Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla në rrjetin social Twitter ka publikuar një video ku përshkruan se si ka ndodhur rrëmbimi i policëve të Kosovës nga forcat serbe. Një rrëmbim i planifikuar, vepër kriminale. Videoja e më poshtme tregon se si forcat serbe me urdhër të drejtpërdrejt të Vučićit rrëmbyen zyrtarët e policisë së Kosovës thellë në territorin e Republikës, saktësisht 1 kilometër larg kufirit. Serbia duhet të ndaloj dezinformimin dhe të liroj oficerët tanë tani, ka shkruar Sveçla. Komisioni për Media e Kuvendit të Kosovës ka mbajtur seancë dëgjimore me gazetarët e lënduar gjatë raportimit nga Veriu i Kosovës. Ata kanë shpjeguar situatën se çka ka ndodhur ditën kur janë sulmuar nga demonstruesit serb në Leposavić. Ndërkohë, gjykata themelore në Mitrovic ka caktuar masën e paraburgimit në kohëzgjatje për 30 ditësh ndaj Urosh Vukašinović, i dyshuar për përfshirje në sulmin ndaj gazetarëve me datën 16 qershor. Mendoj që kemi bërë punën tonë në qendje të jashtëzakonshme, adet, pasin po e shihni laureatin Laura po ashtu, është bukur shumë e lënduar të tjerët që sot janë këtu e kolegëve nuk po e shoh të gjithë, por përfshirë edhe mua që kemi psu lëndime nga ajrabesh gurësh super të mdenjë, pa më shirë shumë janë duhetur në drejtim tonin dhe normalisht e gjithë situata ka qenë, ka ndodhë aq shpejt, po ne, unë i përgëzaj edhe kolegët, kemi marë shumë nga brata prej së cilit, po me vërtet konsideroj që gazetarët, profesioni gazetarit është mision, po asaj luftëtarit, po asaj njëku, po asaj së cilit profesion tjetër. Nata para prake ka qenë përgatitje për neve si ekip që të mos dhe kemi marrë në rekomendime duat të apeksoj prej menajmentit, prej redaktorve, prej redaktores që të mos lëvizin për te asaj që konsiderën që nuk jetë rrezikshme për neve. Ato sulmet që kanë qenë dajush nuk kanë qenë sulme të rrasishme, ato kanë qenë qëllimshme,
sepse nuk po dyshim që shfaqja e realitetit që ka ndodhur te jonë si si gazetar edhe si kamerman, polës adresorit absolutisht nuk i kondenon që të shpërfaqet si është gjendja atje, kështu që ju keni rreziku edhe deri te jeta me gjitha ato angazhime dhe keni krenar edhe për angazhimin edhe për punën si gazetar që të dhëni. Edhe aty në seancë, kur diskutuam për këtë tim, unë të thashe me emën të komisionit që në si komision për media, jemi krahë gazetarëve dhe sigurisht që çdo hap që është i nevojshëm për ju, ne jemi të hapur, për këtë arsye kemi bërë këtë dëgjim publik sot. Kam detyruar një ditë si çdo ditë tjetër, se gati çdo ditë shkojna, për këtë ndjenja se shkan atje dhe hinë mes tyre, e s'ki për rrët në farë sigurie, nuk ka ndjenje mirë. Këtë për i fillimit si kemi njësë. Asë për mua, asë për familja, se ata çdo ditë e dinë se shkojnë atje. Pra ditë si çdo ditë i nga shku me venerën edhe mentore me këna pas kolegën e njënë. Kretëm se nuk nësulmojnë që atë mjërë që është nësulmojnë, tam kështë e kaloj me ministrin ato të keqin në të përcjelë të tijë. Të që është të ndodhe, ata e kur kaloj ministri, qa moj të nuk u shfrymë të ajë, së mas ne ju këtymë të natë. Në Komisionin për Siguri ka raportuar shefi Agjencisë Kosovare të Inteligjencës Kujtim Shala. Kjo mbledhje, si zakonisht, është mbyllur, por pas përfundimit, kryetarja këtij komisioni Ganimet Musliu tha se komisioni ka paralajmëruar se do të ketë trazira, ndërkohë ka shprehur edhe shqetësimin për gjendjen e policisë në përgjithësi. Deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës Ganimet Musliu përsëriti se Komisioni për AKI-n e kishte paralajmëruar qeverin kohë më parë për trazirat e mundshme në veri të vendit. Ne e kemi paralajmëruar që grupe të ndryshme kriminale janë duke u trajnuar në Rashk për ta destabilizuar Kosovën dhe kemi paralajmëruar muaj më herët. Fatkeqësisht sot jemi në pikën ku jemi dhe unë mendoj se si komision e kemi kryer detyrën tonë në fazën kur po flasëm. Duke folur për tre policët e Kosovës që pëmbahen në Kralev, Musliu tha se kjo është edhe një arsye pse duan përmirësuar kushtet e policisë, për çka ka shprehur shqetësim tash e një kohë të gjatë. Vetë fakti që tre policë sot janë të kidnapuar nga shteti serb, dy prej tyre janë prej moshës 28-62 vjet, me atë sa ka raportuar dhe kryeministri i Kuvendit të Republikës Kosovës, e aq më tepër njëri nga ta ka shku nga pushimi mjekësor në punë dhe sot nuk di asgjë për fatin e tyre. Kështu që unë mendoj që ngritja e kapaciteteve, ngritja e pagave, sigurimi, rrezikshmëria, shtesa tjera dhe gjithsesi edhe çështja e pensionimit duhet rregullohet sa më parë. Këto deklarata Musliu i bëri pas mbledhjes së Komisionit për mbikëqyrjen e Agjencisë për Inteligjencë, në të cilën me dyert të mbyllura raportoi inspektori i AKI-s Kujtim Shala për inspektimin e brendshëm, auditimin dhe hetimin në këtë fushë. Kryeministri Albin Kurti ka udhëtuar sot për në Itali, njofton zyra për informim e kryeministrit. Sipas njoftimit, nesër Kurti do ta vizitojë Selinë e Shenjtë në Vatikan, ku do të takohet me Papa Franciskun dhe me sekretarin e shtetit të Selisë së Shenjtë, kardinalin Pietro Parol. E kryetari i Kuvendit të Kosovës Glauko Njufca ka zhvilluar disa takime në Strasburg me udhëheqës të grupeve politike, komiteteve dhe të delegacioneve të ndryshme shtetërore në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Në këto takime është diskutuar lidhur me proceset politike në për të cilat po kalon vendi ynë, sfidat që ka para vetës dhe aspiratat euroatlantike. Konjufca potensoi rëndësinë e antarësimit sa më të shpejtë të Kosovës në Këshillin e Evropës dhe kërkoi mbështetjen e grupeve politike dhe të delegacioneve që përfaqësojnë gjatë vlerësimit dhe procedurave të brendshme. Policia Kosovës ka arrestuar një serb në akuzën për krime lufte. Ndajti janë ngritur dyshime se në bashkëkryerje edhe me pjesar të tjerë gjatë periudhës së luftës në Kosovë në cilësi të personave zyrtar në burgun e Lipjanit, në mënyrë sistematike kanë ushtruar torturë, dhunë fizike, psikike, keqtrajtime dhe maltretime që njerëzore ndaj të burgosëve shqiptarë.
Në shtëpinë e të dyshuarit në cilësinë e provave materiale janë sekuestruar armë zjarri, fishek dhe gjësende të tjera. Pas lajmit për arrestimin e tij ka nisur një protestë e serbëve në Gračanicë, të cilët ndjekën revolte, u mblodhën para stacionit policor. Deri më tani nuk raportohet për asnjë incident gjatë kësaj proteste të serbëve në Gračanicë, e cila siç merret vesh tashmë ka përfunduar. Të nëruar shikues, do të vazhdojmë magazinën Inforo Plus me bisedën në studio, ku bashkë me ne, sot është profesori i marrëdhënieve ndërkombëtare, zoti Afrim Hoti. Zoti Hoti, faleminderit për kohën. Faleminderit për ftesën. Po nisim këtë bisedë me udhëtimin zyrtar të kryeministit Kurti, fillimisht në Vatikan, më pas ka paralajmëruar që do të shkojë në Bruksel. Në një farë forme, ai po pranon në mënyrë direkte në fakt se shkoi në Bruksel, por që presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nuk ka ndonjë informatë zyrtare, një shkrejë zyrtare që do të shkojë në takim me Kurtin. Madje ai kishte thënë që nuk do të shkojë në takim me Kurtin deri në momentin kur të lirohet çdo serb në pjesën vejore. Pra, njëri po pranon të shkojë e tjetri po vazhdon të refuzojë. Në çfarë situatë jemi? Praktikisht, kuj do t'ishte lajm shumë i mirë, dhe do t'gëzohesha shumë, veçanti nga këto dy kryeqendra. E para, tek qendra e besimit dhe predikimit shpirtëror, pra në Vatikan, nisur nga fakti që kemi parasysh peshën dhe rëndësinë dhe përmasat që ka Vatikani për politikën ndërkombëtare, dhe mbi këtë bazë, domosdoshmërisht, pa i ditur detajet e vizitës, do të dëshiroj që ishte lajm dhe praktikisht si të tillë do të dëshiroj ta kisha kryeministin në vendit tim. Në radhë të parë për Vatikanin, në radhë të dytë në qendrën politike evropiane, pra në Bruksel, pavarësisht se çfarë do të jetë përgjigjja e zotit Vučić dhe po ashtu, këtu po e them prapë, do të ishte lajm i mirë nëse zoti Vučić do të refuzonte. Madje do të përdorte edhe tone të tjera, edhe më të rënduara, sepse fundi nga lidershipi politik serb, kjo është pothuajse rutinë. Tash e sa kohë, dhe se pozicionet e vërteta do duhet të ishin këto, pra kryeministri i Kosovës, i Republikës së Kosovës, të ishte i koordinuar dhe kooperativ me qendrat perëndimore, para se gjithash për me Brukselin dhe Washingtonin, dhe presidenti i Serbisë të ishte ai që refuzon që nuk bashkëpunon, përkundrazi që mbështete grupet të caktuar të krimit dhe të kriminelëve të caktuar, pra siç është rasti i të arrestuarve në Kosovë, në fakt ai nuk kishte hezituar që të shkojë në Bruksel të takohet me përfaqësuesin e lartë. Shumë e bukur. Joseph Borrell, por jo me kryeministin Kurti. Është shumë e bukur, saktësisht ky do duhet të ishte edhe itinerari i kryeministit Kurti, pra jo që të përcjell agjendën e presidentit të një shteti tjetër, pra zotit Vučić. Por të ndjek agendën e ti personale dhe shtetërore, në kuptimin që Republika Kosovës të tregoj nga dishmërin dhe vullnetin në vetë për qenë bashkëpunëtor dhe për qenë e koordinuar me këtë qendër, sepse si që kam thënë edhe herave tjera, po rithekso e faktin që nuk ka alternativa së opcion tjetër për Republikën e Kosovës, për posa ti që të bashkërëndojnë veprimet e veta, ma dje edhe për çështjet të cilat konsiderohen si që janë senzitive, si që është çështja e Veriut, ose që është asociacionit të komunave me shumicë serbe, ose çfarëdo politike tjetër, çfarëdo devijimi. Nga këto drejtime mendoj që do të ishin jo produktive dhe faktikisht do të ishin saktësisht ato që i dëshiron leadershipi në Beograd, për ta prezantuar fatkeqësisht si jo bashkëpunus, si kryeneq, si paranojak e tjera tjera, pra në kuptimin që është kryeministri kosovar ai që nuk po bashkëpunon. Pra, mendoj që pa i ditur, pra po e them pa i ditur agjendën, pa i ditur detajet e agjendës, kjo do duhet ishte rruga dhe itinerari i kryeministrit të Republikës së Kosovës. A nuk po treguhet mjaftueshëm, zoti Hoti, kryeneq, le të themi ashtu siç e thatë ju, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në momentin kur Shtetet Bashkuara të Amerikës BE kanë kërkuar në vazhdimsi për shembull lirimin e tre policëve kosovar në pjesën e territorit tonë. E realisht, parabugimi për ta është vazhduar pra për 30 ditë. Gjithsesi, pra, ai nuk po i dëgjon, pavarësisht pritjeve të vazhdueshme. Ideja e kryeneqësisë mendoj është pjesë e propagandës që ka bërë Serbia në mënyrë të vazhdueshme. Dhe nëse kemi përcjell reagimet e qendrave ndërkombëtare, sidomos pas arrestimit të zyrtarëve policorë,
po thuaj se një zëri të gjitha qendrat, dikush me zëmë të lartë, dikush me zëmë të ulët, kanë dënuar kidnapimin e zyrtarëve policorë dhe kanë kërkuar kthimin e tyre në Kosovë dhe në vendet e tyre të punës. Sidoqoftë jetë, po them edhe një herë, në çështje të tjera që lidhen me zhvillimet të tjera në vend, kritika është dhu kryesisht në veprimet e autoriteteve kosovare. Madje këto kritika nuk kanë qenë vetëm në nivelin e zërit ose ngritjes së zërit për veprimet që kanë ndërmarrë qeveria jonë, por se është folur edhe për pasojë dhe për konsekuenca, një numër të cilave tash e sa kohë më po i vuajm. Kemi parasysh faktin që një numër i vendeve të Bashkimit Evropian, po dhe vendeve të tjera perëndimore, pothuajse kanë një lloj rezerve edhe në rastin e zyrtarëve të kidnapimit të zyrtarëve policor. Për faktin që dihet botërisht, ndonëse nuk është e shkruar, po që më kërkoni ju që ta gjeni një argument të shkruar, sigurisht do të dështoj, sepse nuk ka një argument që dëshmon faktin që Serbia ka kidnapuar zyrtarët policorë si që është e revanshit. Fakt dje, kryeministri Kurti por, kështë paracitur dëshmi, gjithmonë si pasti, që policët e kidnapuar ose të arrestuar kishin që në pjesën në teritorin e Kosovës. Po flasë këtu, këto janë storje të ndryshme, të vëndonë storje të ndryshme për qohen nga dy qendrat, nga Prishtina dhe Beogradu, po flasë për Komitetin Ndërkombëtar, pra kidnapimin e policëve serb e kanë kërkuar shumica e shteteve, me theks ose posaçëm ato që kanë peshë në proceset vendimorse, ndonëse pas rreshtave shihet që si veprim i tillë interpretohet si që është e revanshit për veprimet të cilat qeveria kosovare ka ndërmarrë në veriun e vendit. Madje edhe unë e pash kronikën që sapo dhatë me gazetarët, po dhe me veprimet të tjera, ku kemi pa për shembull mungesën e reagimit të forcave të KFOR-it etj., kanë qenë sinjal për të treguar që pa koordinim me Bashkimin Evropian, pa koordinim me aleatet tonë strategjike, është pothuajse e pamundur, sepse fundja fundit çështja e shtrirjes së suverenitetit dhe çështja e ushtrimit të autoritetit në secilin cep të vendit nuk është çështje forcës. Por është çështje e ndërtimit të besimit dhe ndërtimit të komunikimit me njerëzit atje. Pra, dhe një mas të caktuar një mund të flasim, po kontroli territorit gjithsesi duhet, por ma shumë se sa kontroli territorit, është rëndësishëm fakti se sa autoritetet përgjegjëse, pra autoritetet shtetërore, janë në gjendje të komunikojnë dhe të bashkërendojnë veprimet dhe komunikimet e tyre me banorët lokalë. Zoti Hodhi, a mendoni që realisht për i bëhet Kosovës më shumë presion se sa Serbisë në aspektin e uljes tensioneve të situatave në veri, shkuarje në Bruxelles për të ullur dhe për diskutuar, ndërko që Serbia po vazhdan në një formë ose tjetër të refuzoj të gjitha këto metoda, le teme? Po gjithsesi, ajo është pothuajse argument që po shihet. Është fakt i cili po dihet, fakt notor, fakt i ditur botërisht, që reflektorët e presionit tashmë janë të orientuar kundrejt Prishtinës. Dhe në këtë drejtim mendoj që pjesë të përgjegjësisë, domosdoshmërisht duhet jemi vetë kritik, kemi edhe vetë, për faktin që ka kohë, e madje tash flasim edhe për dekada që qeveritë kosovare, njëra pas tjetrës, nuk flasim vetëm për qeverinë aktuale, por qeveritë njëra pas tjetrës nuk kanë qenë ose nuk u kanë qëndruar karshi obligimeve të tyre juridike dhe politike ndërkombëtare. Nuk po flas vetëm për asociacionin, po flas edhe për çështjet e tjera, çështën e vendimit gjykatës kushtetuese për tokën rreth kishës, pastaj edhe për asociacionin tjetër. Janë këto veprime të cilat ose janë hijezuar, ose janë minimizuar, ose janë lënë krejtësisht në sirtar të harruara. Dhe Komiteti Ndërkombëtar, ju lutem, të keni parasysh faktin që reflektorët dhe për cilë pothuajse se cilin veprim të qeverisë sonë, në veçanti ato të cilat lidhen me çështjen e minoriteteve. Duhet kemë parasysh faktin që nga vitin 1999, trajektoria e vëmendjes nga e drejta ndërkombëtare tashmë është ndru, pra nuk janë objekt i mbrojtjes në Kosovë, çështja shumicës shqiptare, ose shumica shqiptare, por praktikisht është çështja se si trajtohen, si mbrohen të drejtat e komunitetit serb në Kosovë, si komunitet pakis dhe si ata sa janë lojal ndaj institucioneve shtetërore. Mbi këtë bazë, mendoj që ne nuk e kemi kushtuar vëmendjen e duhur, pra po flasu për disa qeveri radhazi, dhe tashmë kemi arë në një moment kur edhe autoritet lokale, po edhe Serbia, e cila është të zëshme dhe duhet të kemi parasysh faktin, duhet të njohim
forcën e saj të paktën për të përqu mesajën kuptimin diplomatik, që po e prezenton tashmo vetën si viktim, praktikisht saktësisht të kundërtën. Ajo, po viktimizohet kurse ne kemi marrë pozicionin e agresorit, pra ne kemi marrë pozicionin e atyre që po i shkelin drejtat e njeriut. Pra nuk është kjo çështje, çështja është saktësisht e kundërta, por si duket po ngecim në kuptimin e argumentimit për t'i tregu në veçantë atyre aleatëve që janë aleaton strategjik, që situata në teren është keqësisht ndryshe. Mendoj se situata është keqësuar në veçantë këta muajt e fundit për faktin që fatkeqësisht edhe partnerët të cilët i konsideronim si të dorës së parë, pra strategjik, Franca, Gjermania, dhe pjesa absolutisht dërmuese e Bashkimit Evropian, bashkë me Shtetet Bashkuara janë vendosur ose janë pozicionuar në Serbisë. Dhe kjo është për të ardhur keq, sepse është dashur punë jashtëzakonisht e madhe, negative për ta kthyer Shtetet Bashkuara të Amerikës kundrejt Kosovës. Në fakt ishte ambasada e Gjermanisë dhe e Francës dje në emisionin Prime në RTK me kolegun Bashkim Vishaj, cilë thanë që Kosovës i duhet një burë shtetas dhe jo një njëri që gjithë kohës fletë për luft. Pra, Kosova në një performe po ecën vetëm. Pra, po në reagohen gjithë mbështetësit që realisht i kemi pasur qysh nga fillimi, apo një qëfar gjendje... Parimi fundit, kjo është diskurs dhe logik politike që përdorin diplomatët, përdorin drejta ndërkombëtare në përgjithësi, sepse fundit ashtu është, e vërtet. Vendeve u duhen burshtetas, jo njerëz që merren me zhvillimet e brendshme, me çështje politike, populiste e tjera . Fundja fundit, ndonjëherë në qeverisje e sipër, ju duhet marrë vendimet që janë jo populiste, pra që mund të kushtojnë me vota e tjera, por megjithatë qeverisja nuk nënkupton vetëm lule dhe trëndafila. Edhe Bill Clinton e thot librin e tij që demokracia nuk është gjithmonë rozë, nuk është gjithmonë lule, nga një herë pra nënkupton edhe vendime më të vështira. Sido që tjetë për shtetet e vogla, si që është rasti i Kosovës, mendoj që ndoshta një leadership i ndërmjem, në mes të këti që farë kemi aktualisht, dhe leadershipëve të më parshme, të cilat në mos të modhe nuk kanë reflektuar partneritet, po kanë ecë edhe një hap matutje, pra që unë do të quaj edhe servilitet, dhe si rezultatit të servilitetin e kemi pas situat amorfe, situat të brisht, ba dje përfshi edhe pjesën veriorët të Kosovës. Atje ku nuk kemi pas fundim të rendit tjere. Ndërko që po këto autoritetet e Gjermani, unë e ndëgjova me vëmend, jo në RTK, po ditë më parë, përfaqësuesin Gjerman në Prishtinë, një cilë njërë të zëshme dhe të qartë e thekson, që ajo për të cilën qeveria Kosovare tash e sa kohë po kundërshton, pra fliste për asociacionin, duhet të bëhet në përputhje me kushtetutën e Republikës, në përputhje me vendimit e gjykatës kushtetuese, pa kompetenca ekzekutive dhe pa paraqit një nivel simetrik të pushtetit. Thënë në mënyrë më të qartë, është e pamundur të thuhet, pra për faktin që përfaqësuesi i Gjermanisë jep të gjitha sinjalet që ju duhet të veproni, dhe ti plotësoni ato obligime për të cilat keni nënshkruar. Ju lutem, në momentin kur nënshkruajnë shtetet, nënshkrimi bëhet gjithmonë mbi presupozimin që është vullnet i lirë dhe i pandikuar nga jashtë. Mbi këtë bazë e tëra që mbetet është çështja e zbatimit të tyre. Prandaj, nëse kemi nënshkruar, duhet të zbatohet në mënyrë që të mbahet komunikimi dhe koordinimi me këta faktorë. Situata krejtësisht do të ishte ndryshe, sikur Kosova të kishte fuqinë e Spanjës, ose të kishte karabinerin italian, ose të kishte legionet franceze të ushtrisë, si etj. Në kuptimin që do të shtrinte sovranitetin dhe do të ishte po ashtu prezente në gjitha forumet vendimtarëse, përfshi këtu Kombet e Bashkuara dhe organizata të tjera ndërkombëtare. Por ne nuk i kemi atë luks. Ne nuk e kemi atë pozicion dhe duke mos e pasur atë pozicion, ne duhet të zgjedhim në mënyrë alternative dhe alternativa është komunikimi i ngushtë me aleatë dhe me partnerët tonë strategjik. Sirit vazhdushme, në fakt, nga faktori ndërkombëtar, po bëjnë gjithsesi në çdo ditë, i njëjtë ka qenë edhe Escobar, Lajçak, që kanë mbërthirje për shtensionim, në fakt, edhe kanë kërkuar, kanë dhënë këshillë të temi edhe kërkesë drejtuar qeverisë Kosovës për të reflektuar në këtë drejtim edhe që të ulën për dialog në tavolinë e bisedimeve me presidentin e Serbisë, por që dhe më tash pandë një sukses, pavarësisht që kryeministri po pranon të shkojnë. Djelza, më leo të kësoj një qështje, një fakt, të cilë kam përshtype si kur qeveria Kosovar, jo që nuk e din, por si duket po e minimizon. Unë e po e them zëshëm, qështja mbrojtës e minoritetet nuk është qështja forcës.
Pik. Mm. Dhe kjo nuk o vetëm karakteristik për Kosovën, është karakteristik gjithandej. Qështja mbrojtjes e minoriteteve nuk është qështje e së drejtës e brendshme. Pra, qeveria kosovare nuk mund të thot autoriteteve të jashtme, autoriteteve të huaja, të drejtës të ndërkombëtare asaj që i themi ne, BE-s ose Shtetëve të Bashkuara të Amerikës, se këto janë minoritetet e Kosovës dhe ne mund bëjmë çka dojmë me to. Pik. Çka duhet bëjmë? Ideja është që në koordinim, do të thënë filozofia kryesore, problemi kryesor në këtë pikë konsiston në faktin që autoritetet tona duhet të informojnë në mënyrë të detajuar, madje edhe me forcën e bindjes, ta bindin komitetin ndërkombëtar që i gjithë opusi, i gjithë veprimtaria që bëjnë autoritetet tona është në funksion të respektimit të drejtave të minoriteteve pa përdorur forcën. Nëse të njëjtat dëshojnë që mos marrin pjesë në zgjedhje, okay, ne nuk mund t'i detyrojmë ato, mos marrin pjesë në zgjedhje. Ne duhet t'u ofrojmë shërbime në radhë të parë minoriteteve, në radhë të dytë t'i bindim komitetin ndërkombëtar që këta janë shtetas të Kosovës dhe Kosova është shtëpia e tyre. Çfarë do devijimin nga kjo logjik, mendoj se do të ishte jo produktive. Situata ka qenë e tillë, ku shtetet kanë mujtë me thonë që, dëgjëm, ne jemi zotë shpije në shtëpinë tonë dhe mund të bëjmë çka do. Bulgarët, për shembull, kanë thonë turqve, sepse jetojnë në Bulgari dikun mbi 1 milion e më shumë turq, të cilët vitin 89-90 patën qenë Bulgarinë dhe Turqinë shumë afër dhe luftës së hapur, sepse bulgarët konsiderojnë që ne bëjmë çka dojmë me komitetet tona. Rumunët po ashtu në anën tjetër. Serbia e Miloševićit me minoritetet gjithandej. Derisa situata ka ndryshuar nga 90 e këndej, situata ka ndryshuar dhe çështja e minoriteteve nuk është po çështje së drejtës së brendshme, po është çështje së drejtës ndërkombëtare. Ndërkohë Escobar kishte paralajmëruar që mund të ketë një konflikt rajonal. Edhe me njëherë pas kësaj, kishte reaguar dhe kryeministri Kurti, duke replikuar me pyetje se për çfarë konflikti rajonal realisht e ka pasur fjallën zoti Escobar, kur ka thënë që mund të ndodhë, sepse ka përmendur Maqedoninë, që nuk është në këtë rreth, ka përmendur Malin e Zi, bile ka ironizuar, le të themi, me Shqipërinë, kur ka thënë që mbase kryeministri Edi Rama i ka dhënë, le të themi, ka ashpërsuar gjuhën e komunikimit me Beogradin. Pra, a jemi realisht afër një konflikti rajonal, apo... Të shi, ata sigurisht edhe kryeministri ynë, po edhe zoti Escobar kanë informacion më detajuar sa që kemi ne. Por, ajo që dihet... Kryeministri thanë që unë nuk di më shumë për këtë qështje, për këtë pjesë. Unë nuk, asun nuk i di. Sigurisht edhe kryeministri i din më mirë bashkë me zotin Escobar, po e them rrezikun e eskalimit. Dhe nëse i njëjti e thuhet, unë besoj që është në horizont. Po për çfarë konflikti rajonal mund flasim, zoti Oti? Nëse kthehemi për disa ditë mbrapa, dhe i shkojmë tek data 29 maj, dhe i shohim ato skenat e dhunës së përdorur ndaj autoritetit të KFOR-it, të cilat po shërbenin si ndërmjetës në këtë konflikt, unë kam përshtypjen se flasim për skenar të mirë menduar dhe të mirë realizuar, të përgatitur nga jashtë, të cilët sigurisht do të ndiznin konflikte, do të krijojnë situata të cilat i pap në veri. Dhe këto situata, si pas të gjitha gjasave, ashtu është folë, dhe logjika e thot të njëjtën, që nëse situata shkon dhe tensionohet në formë të tillë, sigurisht do të kemi intervenim ushtarak, madje sa më shumë që të kemi intervenim ushtarak në një pjesë të territorit, në territor të saktuar, aq më pak do të kemi pushtet civil, pra autoritet civil. Sa më shumë që kemi forca të KFOR-it në atë pjesë të territorit, aq më pak do të kemi kontroll të autoriteteve të qeverisës në Prishtinë. Dhe nëse ky do të ishte rasti dhe po presupozojmë që veriu i Kosovës do të ngritet në kuptimin e një autonomie të caktuar të një niveli më të lartë të qeverisjes, atëherë kam përshtypjen se me dhunë do të inkurajohen edhe problemet të tjera, qoftë në Maqedoni, në Mal të Zi ose Gjetiu,
ku do të mbështeteshin në ide që me përdorimin e dhunës çenka e mundur që të fitojë të drejta më shumë, madje edhe konstruksione politike dhe juridike në formën e autonomisë, qoftë ajo territoriale ose politike apo të ngjashme. Mbi këtë bazë unë gjithmonë po presupozoj, nuk është që kam informacione të sakta, por se mendoj që indicjet të tilla dhe presupozimet të tilla janë të qëndrueshme. Ndërkohë, në një konferencë për media, ministri i punëve të jashtme Donika Gërvalla kishte thënë dje në fakt, ka thënë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aleatët ndërkombëtar duhet ta kenë gjuhën e qartë në lidhje kashi ose ndaj presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Unë pajtohem sikur... A nuk janë mjaftueshëm le pyetja Linda, nuk janë mjaftueshëm të qartë rreth kërkesave? Jo, janë Shtetet e Bashkuara janë krejtësisht të qartë, do të pajtohesha me ministrin tim të jashtme. Ashtu siç do të pajtohesha se edhe ne do duhet të jemi shumë të qartë dhe qartësisht të pozicionuar ndaj kërkesave amerikane për Prishtinën. Dhe nëse Prishtina zyrtare ka pozicion jo bashkëpunues me autoritetet e Washingtonit, pra me autoritetet amerikane, atëherë është krejtësisht e pritshme që të njëjtët të mbajnë ndoshta një pozicion pak sa më amorf në raport me vendet e tjera. E thash në fillim të misionit tonë, që nëse vështrojmë rezervat që NATO-ja dhe forcat e huaja mbanin në rastin e konfliktit në veriun e Mitrovicës, atëherë në mënyrë të qartë, bartësht e sinjali, bartësht e mesajji që ju veprimet tuaja po i mërni të pa koordinuar, pra ndaj urdroni dhe zhjidhni situatën. Pra, rruga e Prishtinës me Washingtonin duhet të jetë dykahore, nuk duhet të jetë nikahore. Pra, nëse ne kemi pozicion jo bashkëpunues, nëse ne praktikisht nuk marrim në konsiderat, ose nuk provojmë që të paktën të bindim, është detyre jonë, ja funde, nuk po bindë, duhet pa tjetër të bindim, sepse të gjitha qeverit binden në ato raste kur ne ofrojmë argumentet, dhe ata janë të bindur, shohin, prekin argumentet, dhe mi bazit e këtyre argumentet pastaj në marrin qëndrime. Nëse ne tregohem jo bashkëpunues, atëherë vërtet po tregohemi me rrugën një kahore, sepse ne nuk po u dëgjojmë dhe jemi jo bashkëpunues kundrejt kërkesave tuaja, për interesat dhe për stabilitet në rajonit në përgjithësi, ndërkohë që kur kemi pozicion tonë, pozicion të ndishëm, atëherë po e gjejmë të vetmen adresë. Shihni se çfarë situatë senzitive kemi pas me zyrtarët policorë. Gjithë bota, botërisht po dihet se ata janë kidnapuar në territorin e Kosovës, ndërkohë që ne nuk kemi derë për të trokitur, dhe tu themi që dëgjoni, zyrtarët tanë janë morë në tavolinën e bukës, deri sa po drekonin bashkë në pushimin e tyre nga forca speciale në territorin e Kosovës. Imagjinoj situatën sikur... Dhe realisht presidenti i Serbisë kishte ironizuar me këtë deklaratë, duke thënë që ata janë shëndoshë mirë, po pinë, po hajnë. Dhe ideja, imagjinoj situatën sikur ne të kishim veprimet të sinkronizuara, të koordinuar me faktorët ndërkombëtar, nuk do të flisnim absolutisht sot për konsekuencat të sankcioneve të ndryshme ose të masave, pa marrë parasysh se çfarë terminologji e përdorim. Sikur të kishim forcat e sigurisë së Kosovës që tashmë do të kishin përfunduar ato që njihen si Defender, si vlerësim i jashtëm për ushtrinë e Kosovës, do të jepej drita jeshile për një vlerësim të dytë, e që do të ishte shumë më me rëndësi për ne, pra, do të thotë që forcat armatosura të Republikës do të ecnin sigurt drejt antarësimit të NATO-s, që sipas mendimit tim personal është më e rëndësishme se të jemi pjesë e Bashkimit Evropian, madje edhe Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Ndoshta si profesor i drejtë ndërkombëtar do të tingëllonte pak sa interesante, sepse gjitha shtetet kanë synim që të jenë pjesë e OKB-s, por në kontekstin dhe në strukturën aktuale të sigurisë, mendoj se antarësimi në NATO është më e rëndësishme për faktin se edhe Ukraina është antare e OKB-s, por ajo është në luftë të hapur. Ajo sot në baza ditore bombardohet. Prandaj është e karakterit jetik, e rëndësisë jetike që vendi ynë, pra Republika jonë, të bëhet pjesë e NATO-s. Dhe tashmë jo vetëm që është ndërprer, po praktikisht procesi është rikthyer mbrapa dhe sigurisht do të na duhet edhe vite për të ardhur në ditën ku ishim para një muaji. Kjo ndërhyrje e Serbisë duke u futur kështu në territorin e Kosovës, duke i kidnapuar këta policë që ishin në detyrë atje, duke ngrënë në tavolinën e bukës, është një lloj agresioni ndaj Kosovës apo ndaj NATO-s, duke i ditur që NATO e monitoron, është përgjegjëse për jo, kufit, për huajtjen e kufirit. Është e para, djeza,
është e para jo ndaj NATO-s, sepse NATO ja vepron në përputhje me rezolutën 244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Ky është puro agresion në një shtet të pavarur. Por këtu kemi dhe flasim për specifikat të saktura që ka Kosova. Ne nuk jemi antar të Organizatës së Kombit Bashkuara. Le ta presupozojmë situatën kur Kosova do të ishte shtet i njohur ndërkombëtarisht dhe antar i Organizatës së Kombit Bashkuara. Në mënyrë urgjente, përmes njërit nga antarët e përhershëm, do të bëhej kërkesa për të mbledhur mbase edhe Këshillin e Sigurimit. Ato që Serbia bën, keni pa për shembull për çfarë do situata, situata sado paradoksale dhe të vogël në Kosovë, ata ose kanë tirë mbledhje Këshillit të Sigurimit ose kanë përdorur argumente të tilla kur është raportuar në baza 3 mujore për Kosovën. Meqenëse ne nuk jemi në një situatë të tillë, pra duke mos qenë atëherë neve duhet të përdorim opsionin e dytë. Opcioni dytë në nënkupton që të trokasim në dyert e partnerëve tanë. Tu tregojmë atyre, tu shpjegojmë atyre se policët, pra zyrtarët tanë policor, janë kidnapuar në mënyrë kriminale në territorin e Republikës Kosovë, në territorin e njohur ndërkombëtarisht nga 115 shtete. Por kjo do të ishte situata dytë, kur ne do të ishim në komunikim normal, pra jo në stadin aktual, pra në zbritjen e komunikimit, sot ju folet për ambasadorin francez, ambasadorin gjerman, tjere tjere, të cilët komunikojnë me shërin tonë, por nivelli tyre ka rallë. Kemi pa momentin e shënimit të ditës së shlirimit të Kosovës. Ata kanë qenë prezent, por në nivele më të ulta. Pra opcioni dytë do të ishte që t'i bindim dhe t'u tregojmë partnerëve tanë që zyrtarët policorë janë kidnapuar pra mënyrë kriminale dhe ky paraqet agresion. Për Serbinë do të ishte fatale, për faktin që në Shtetet Bashkuara të Amerikës gjithsesi ata po polobojnë me të madhe dhe janë shumë aktiv për ta ndryshu pozicionin e tyre në Washington, por edhe më madhe do të ishte në drejtimin e Bashkimit Evropian, sepse fundja fundit synimin e tyre kanë për qenë pjesë e BE-s. E kur dështon edhe ky opcioni dytë, pra ne mbetim në opcionin e tretë, që nuk kemi derë për trokitur, zyrtarët tanë janë kidnapuar në territorin e Kosovës, dhe presidenti serb ka mundësi edhe të ironizojë, thanë se po japim ushtim janë mirë tira tira, dhe ne duhet të mjaftohemi me deklarata për shtyp. Pas është mjaftueshme zojoti, të pranosh të shkosh në Bruxelles për takim në kushtet në të cilat jemi, sepse edhe kryeministri Kurti kishte kërkuar realisht lirimin e menjëhershëm të tre policëve zyrtarë në mënyrë që të shkojmë më pas në takim, por që nuk po ndodh dhe megjithëse nuk po ndodh, ai pranoi që të shkojnë në takim. E prap prezidenti i Serbisë refuzon. Ideja është po. Jemi për po, sepse jemi në pozicion defanziv. Ne tashmë jemi në pozicion shumë më të disfavorshëm. Dëgjoj, Brukseli dhe Washington janë qendra më të mëdha se sa që na duken neve. Unë shoh shpesh edhe deklarata me miqt me të versioneve të ndryshme politike, thonë, mirë, jemi lodhë me ndërkombëtarët. Ata nuk po bojnë asgjë për neve, tjera, tjera. E thash pak më herë, sikur t'ishim të fortë, sikur t'ishim të zotë, që të shtrinim autoritetin tonë gjithë territorin, sigurisht nuk do të kishim nevojë për ta. Po përderisa kemi nevojë për ta, duhet të matim dhe të koordinohemi me ta. Brukseli dhe Washington janë qendra më të mëdha se sa që mendojmë ne. Ata në mënyrë të qartë tregojnë që bisedimet në mes të dy vendeve dhe delegacionet duhet të vinë pa kushte. Sepse nëse do të promovohi logjika ose diskursi i kushteve, ju mund të ta imagjinoj sot Zoti Kurti thotë se jo, për pa u liruar zyrtarët tanë, jo. Tjetër kohë edhe presidenti serb do të thotë. Po pra, me kërkesa krejtësisht antagoniste me njëri tjetrën, dhe sigurisht nuk do të kishim takim fare. Prandaj Brukseli në mënyrë të vazhdueshme thotë që zyrtarët ose liderët politik duhet të vinë, duhet të vazhdojnë procesi politik pa kushte. Kushtet mbajeni. Nëse eventualisht keni sjellë situata të pakëndshme, çështja e kidnapimit, çështja e arrestimeve, çështja e dërgimit të forcave speciale, marrja e pikave dhe kontrollit tjerë etj, ato janë situata të tuaja, kurse dialogu duhet të vazhdojë mbi bazën e pozicioneve të barabarta dhe pa kushte. Megjithëse emisari special për dialogun Kosovë-Serbi Mirsav Lajçak ndjekësh të thonë që në fund të fundit, nuk mund t'i thuash jo ftesës së BE-s për një takim, sepse në të kundërtën t'i thuash jo BE-s, pastaj është çështje tjetër, çështje serioze. Do të ishte mirë sikur prezidenti serb t'i thoshte jo. Unë po them, edhe pse jemi në pozicion të disa vështirësi, ai i ka thënë jo. Jo, ende nuk ka thënë. Takimit me Kurtin i ka thënë jo në fakt. Sigurisht, por këtu është ideja. Dhe ato unë thash pak më herët se ideja e të dy liderëve nuk është që
të promovojnë bashkëpunimin dhe dashurinë që ata eventualisht mund ta kenë mes vete. Ideja është të tregohen kooperativ për portën e fundit, që është destinacioni dhe Republikën e Serbisë dhe Republikën e Kosovës. Këtu po flas për Bruxelin. Pra ideja është që atyre të themi po dhe ata t'i bindim në mënyrë që bashkërisht ose ecin përpara ta bëjmë bashkërisht me ta. E në veçantim e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në çfarë pozicioni jemi tani si shtet? Ose çfarë mund të presim në ditët në vazhdim, le të themi, ose në muajt në vazhdim, duke e marrë parasysh situatën e breshtë, a mund ta quajmë breshtë, të Shtetit Kosovës përballë aleatëve edhe përballë gjithë kësaj. Po mendoj që është evident, është fakt i ditur botërisht që pozicioni kosovar është i dobësuar në mënyrë të skajshme. Këtu po flas, nuk po flas për zhvillimet e brendshme, janë punë e të subjekteve tona politike, ato dinë më mirë se sa unë, por në kuptimin ndërkombëtar mendoj që kemi pozicionin më të disavorshëm ndoshta në këto 35 vitet e fundit. Në veçanti në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mendoj që nga shpërbërja e ish Jugosllavisë deri më sot, nuk ka pasur një moment të caktuar, pra në këtë periudhë kohore, që të tre vendet, pra Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Rusia, janë që gjitha kundrejt Kosovës. Pra në 35 vitet e fundit nuk kemi pasur këso situate. Cila do tjetë rjedha, u përket liderve politik, por se ato që mund të them është fakti që asni lider, madje Zoti Vučić, nuk mund të mbaj zhvillimin e proceseve rajonale peng, pavarësisht vullnetit të tyre. Ata mund, Zoti Vučić mund të bëjnë propagandën, ne nga njëherë mendojmë se përëndimi i beson Zotit Vučić, jo. Ajo nuk, absolutisht nuk qëndronë, sepse përëndimi e një pak më mirë se ne. Ata kanë agenturat e veta, kanë informacionet e veta që se cilin detaj. Madje, edhe përëndimi e din qartë, vendodin dhe kam përshtypjen që e din edhe saktësisht me centimetra se ku janë kidnapu policisë të Kosovës. Por këtu flasim për procese politike të cilat, ose lëshimi pe, ose kompromisit të cilave do të vinte si rezultat i bashkëpunimit. Pra, sinjale dhe mesajet dhe i tashmi janë që nëse dëshironi që tjeni jo kooperativ, urdroni vazhdoni matutje, por keni hy në një rrugë pa dalje, ndërkohë që rruga gjithsesi do të ketë dalje, por se jo nga autoritetet vendore, por nga autoritetet ndërkombëtare. Reagime ka pasur për gjithë situatën në veri, gjithë pjesën me alatë ndërkombëtare ka pasur edhe nga opozita, më saktësisht nga PDK, LDK, AAK. Realisht, Enver Hoxha i PDK-s kishte thënë që Kurti dhe qeveria e tij e ka kthyer kundër vetës Shëban, ashtu siç e ka kundër Rusinë dhe Kinën. Jo, gjithsesi. A mund të mendojmë që realisht... Jo, dhe në atë nivel, mendoj që hisetar në këtë situatë është Zoti Hoxhaj, që me qeveriset para prakë, do më thënë, fola pak më herë të për qeveriset para prakë, nuk flasim këtu se, ju lutem mos më kuptoni me, ose mos më shihni me ngjyrimin politik, nuk po flas për qeverisjen aktuale, po flas për qeverinë e vendit tim, absolutisht është e parëndësishme se kush e udhëheq ato. Prandaj, hise të madhe, ose hisetar në këtë kaos, është edhe Zoti Hoxha me strukturën e tij të mbarshme të qeverisëse, e cila ndoshta në momentin e caktuar duke provu që të bëhet sa më partner, do të thënë ka harruar interesat e vendit vet. Pra, nuk e ka luajt partnerin, por e ka luajt servilin. Dhe në këtë situatë ne kemi pas veriun i cili deshëm ose s'deshëm pranojmë faktin deri para disa muajsh ka qenë vatër e krimit, e korrupsionit edhe shumë fenomeneve negative që kanë ndodhur në atë pjesë territorit. Prandaj mbi këtë bazë mendoj që edhe qeverisjet e kaluara është dashur të jenë pak sa më proaktiv, në mënyrë që të provojnë me underlidh ose me komunikim me qytetarët, në mënyrë që gradualisht atyre t'u jepet një mundësi. Dëgjoj, është detyrë e qeverive, është detyrë e institucioneve vendore që gjejnë mënyra. Unë e di që është vështirë. Prandaj me shoqërinë ne flasim për një problematikë shumë senzitive. E vështirë është, por duhet të gjendet mënyra se si ato të integrohen. Mbi këtë bazë, mendoj që opozita përpos zërit në kuptimin deklarativ që janë kundër veprimeve të tilla nuk kanë arritur as të kaluarën as sot që të propozojnë një alternativë të prekshme. Prandaj edhe mbi këtë bazë kam përshtypje sikur situata edhe matutje kompleksohet, sepse përpos qeverisjes aktuale në sfond nuk shihet një alternativë e qëndrueshme që do ta shpinte procesin përpara.
ka reaguar gjithsesi edhe Lidhja Demokratike e Kosovës, duke thënë që Kurti po bën një hap para e dy prapa, e ndërkohë Alianca për Ardhmërinë e Kosovës kishte përmendur një mocion votbesimi për qeverinë Kurti, por që realisht... Këto janë të gjitha lojra, djelza, edhe Lidhja Demokratike, sepse bie në shpjegimin e parë, që tash nuk kanë një opcion të qëndrushëm, një alternativ të qëndrushëm, dhe po, Zoti Kurti është keq, ne po hjekim, sepse ne po ofrojmë një opcion të mirë, pra një alternativ të mirë. Po ashtu opcioni i Aleancës është i paqëndrueshëm sepse s'ke vota. Sikur të kishit vota, normalisht do të provohej me u shtypur para mocioni, por mos harroni Zoti Kurti ka më shumë se 50% të votave dhe ajo është autoriteti. Po bëhet thirrje në vazhdimsi, Zoti Hoti edhe këtë dhe të falenderojmë për kohën tuaj, po bëhet thirrje në vazhdimsi për shtencionim të situatës. Për ulje në tavolinën e bisedimeve, madje edhe Kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama, kishte shkruar në rrjetin social Twitter, duke thënë që tani është koha, dhe koha po fluturon. Nëse jo tani, Albin, më saksisht, i kishte përmendur Kryeministrin Kurti, marrëdhëniet në mes të dyja vendeve, më saksisht Kosovës dhe Serbisë, do të bëhen akull, do të ngrinë fare. Pastaj nuk e di se ku mund të na çojë kjo. Tjetër dy çështje. E para, prapë po e them pangjërime politike. Pa. Zoti Rama është kaliber tjetër i politikanit. Unë kam përshtypjen që ndoshta jo politikën e brendshme. Po, që qeni zëshën me lidhje me gjitha këto pra, jo me zhvillimet të Kosovës. Unë po them jo me politikën e brendshme, sepse nuk mund të ketë ndikime të tjera. Politikën e jashtme të Kosovës, mendoj që në pjesën më të madhe saj e udhëheq Zoti Rama. Dhe ne politikën e jashtme të Kosovës në këto vitet e fundit e kemi pa kryesisht të orientuar tek delegimet, ngarkimet e shkarkimet të personave të caktuar në kuadrin e Ministrisë së Jashtme, por strategji dhe agjend për të udhëhequr politikën e jashtme të Kosovës nuk kemi pa. Prandaj ato që kemi pa nga Zoti Rama ka qenë politikë puro e jashtme në interes të Republikës së Kosovës. Po flas këtu nga takimet vjetore të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, në të martën e 3 të muajit shtator, pra janë takimet të rregullta, ku krerët e shteteve dalin foltorë dhe flasin për agjendat, për problematikat që ka bota, dhe aty kemi dëgjuar njërë të zëshme, jo vetëm në asamblejt e përgjithshme, po dhe në Këshillin e Sigurimit Shqiprin, kur pa tash mandatet e përhershëm, në mënyrë të zëshme që Kosova ka qenë në muajit agjendës. Situatën njëtë kemi pasur në çështjen e liberalizimit të vizave, pra me Bashkimin Evropian, në mënyrë të zëshme dhe të qartë, ka akuzuar BE-n që ajo që po i bëhet Kosovës është turp. Situatën një kemi pas edhe me NATO-n. Në samitin e Madridit, në mënyrë të zëshme, Zoti Rama, pra kryeministri i Shqipërisë, ka kërkuar avancimin, ka kërkuar ecjen e Kosovës përpara, madje edhe integrimin e Kosovës në strukturat e NATO-s, që për vendimin tim prapo e ritheksoj. Është rëndësishme etike. Situatë të njëjtë po ashtu. E kemi pasur në Këshillin e Evropës, aty ku tashmë jemi kandidatë për përvojë me marrë antarësimin, që sipas mendimit tim do të jetë shumë e vështirësuar, veçanërisht në dritën e këtyre zhvillimeve të fundit. E dyta, shtencionimi nuk ka alternativë. Do të thonë, sado që ngrisim nivelin e gatishmërisë së forcave serbe, këto manovra të karakterit putinian ose belorus, çfarë bën Zoti Vučić andej, ose dërgimi i njësive speciale në pjesën veriore të Kosovës tjera. E musën e përbashkët e kanë shtensionimin, sepse zërat dhe gjakrat duhet të shtensionimin. Dhe unë kam përshtypje si kur procesi po ecën në drejtim, edhe pse nuk janë të gjitha për publikun, madje flasim edhe për kontaktin e, madje takimin e autoritetet dhe të larta, por këto takime bëhen vetëm kur situata në teren të ketë mbrit të pak të nivelin minimal. Pra një reagim minimal edhe nga Zoti Vučić edhe nga Zoti Kurti, për mi bë veprimet e tyre të para dhe teksa ne po flasim, mendoj që në teren situata zhvillohet dhe unë pres shumë shpejt lajme të mira. Zoti Vučić, ne të falenderojmë shumë që gjithë të kohë jemi bashkë, realisht kemi mbajtur më shumë se që kemi thënë, por faleminderit shumë që gjithë të kohë diskutojmë për gjitha zhvillimet politike në vend, situatën në veri, sidomos edhe pjesën e dialogut dhe faktorit ndërkombëtar. Tjeza, faleminderit shumë, është pas ditë, edhe unë kam kohët mjaftushme, prandaj ndihem mirë nëse sado ku do kemi mërrit që t'jo shpjegojmë shikuzve tanë situatën. Faleminderit. Faleminderit juve.
Ministri i Financave Hekuran Murati deklaroi se brenda muajit qershor do të miratohet projekt ligji i ri për skemat pensionale bazuar në vendimin e gjykatës kushtetuese për njohjen e kontributit të punëtorëve të larguar nga puna në vitet 1990. Murati tha se janë afër finalizimit të miratimit të këtij projekt ligji dhe se pres që i njëjti të hyjë në fuqi para datës 15 korrik, afat ky i vendosur nga kushtetuesja. Ish-kryeministri dhe deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Abdulla Hoti përmes llogarisë zyrtare në Facebook ka publikuar shifra që tregojnë për vlerën e investimeve të qeverisjes për këto 2 vjet. Ai tha se me këto shifra Kosova do të pasojë kolaps ekonomik me këtë qeverisje, ndërsa shtoi se kolapsin demografik Kosova ka filluar ta ndjejë me emigrimin masiv në 2 vitet e fundit. Ministri i Arsimit njofton të gjithë maturantët se të shtunën me datën 24 qershor do të mbahet provimi i maturës shtetërore. Në koordinim me drejtoritë komunale të arsimit dhe me shkollat, ministria ka realizuar të gjitha përgatitjet të duhura për organizimin e këtij provimi. Në çdo bank do të sistemohet nga një nxënës, ndërkaq që në çdo klasë do të lejohen më së shumti 15 maturant. Ministria i Arsimit njofton se mbetet të përkushtuar për organizimin dhe zhvillimin e një procesi të mirëfillt e të besueshëm, prandaj kërkon që çdo parregullsi eventuale në qendrën e testimit të raportohet me shkrim. Rezultatet e provimit pritet të shpallen në datën 3 korrik. Departamenti Amerikan i Shtetit e ka përkrahur aksionin policor të Shqipërisë dje në kampin e Manzës në Durrës, ku janë të strehuar rreth 3.000 pjesëtarë të opozitës iraniane. Zyrtarët e departamentit thanë se e mbështesin të drejtën e qeverisë së Shqipërisë për të hetuar çdo veprimtari të mundshme e të paligjshme brenda territorit të saj, përderisa potencuan se SBA nuk e cilëson mekun si lëvizje opozitare të qëndrueshme demokratike që përfaqëson popullin iranian dhe ka shqetësime serioze për të si organizatë, përfshir akuzat për abuzim të kryer kundër antarëve të tij. Posta e Kosovës nga sot ka lëshuar në qarkullim postar emisionin e pullave postare, lojrat evropiane, Krakow 2023, në përmjet të cilit do t'i përkra sportistët e Kosovës, që do t'marim pjesë në këtë ngjarje sportive evropiane. Lojrat evropiane të vitit 2023 do të mbahen në Krakow dhe Malopolska të Polonisë. Është hera 3 që Komiteti Olimpik i Kosovës dërgon sportist kosovar në lojrat evropiane pas Baku 2015 dhe Minsk 2019. Prezidenti Amerikan Joe Biden e quan homologun e ti kines diktator një dit pas bisedimeve në Pekin me sekretarin Blinken. Nga ana kineze, këto deklarime u quajtin si shkelje e etikës diplomatike dhe provokime të hapura. Presidenti SBA-s Joe Biden e ka quajtur presidentin kinez Xi Jinping diktator në një ngjarje për mbledhjen e fondeve në Kaliforni. Kjo deklaratë erdhi një ditë pasi sekretari i shtetit amerikan Antony Blinken u takua me Xi për bisedime në Pekin, të cilat kishin për qëllim lehtësimin e tensioneve midis dy superfuqive. Biden tha gjithashtu se Xi ishte zë ngushtë pas rrëzimit të tulumbacës së supozuar kineze në territorin amerikan e cila ishte mbushur me pajisje spionazhi. Ai e cilësoi Xi si një diktator i cili nuk ishte në dieni se çfarë po ndodhte në momentin e rrëzimit të tyre. Kina ka reaguar ashpër duke i kundërshtuar fuqishëm këto deklarime nga i pari SBA-s. Mao Ning, zëdhënësja Ministrisë së Jashtme të Kinës, komentet e liderit amerikan i quajti jashtëzakonisht absurde dhe të papërgjegjshme, e që të njëjtat theksoi se ishin provokim i hapur politik. Blinken gjatë fundjavës me vizitën e Pekin rifiloi komunikimin mes dy vendeve që nga 2018, ku takoi zyrtarët e lashtë shtetëror si dhe presidentin kinez Xi Jinping. Të dyja palët u mendua se ranë dakord të ishin të hapura për më shumë bisedime. Megjithatë, përketësimet e mëdha diplomatike mes dy vendeve erdhën në vazhdim e pretendimeve të sigurta të Pekinit mbi Tajvanin dhe rrëzimit të balonës së supozuar të spionazhit. Të ndruar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur edhe për këtë ditë në magazinën Info Plus. Ne ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim nesër në po të njëjtën kohë me informacione më të reja.